I kritikuar nga partit në pushtet se nuk ka qëndrim për agresionin rus në Ukrajin, lideri opozitarës VMRO DPMNE Christian Mickovski nga foltorja në Veles sot theksoi se qëndrimin e tij ka shprehur para sulmeve. Ja si ma sustanok so ambasadorët në Ruskata Federacija. Kam pasur takim me ambasadorin e Federatës Ruse në selin e VMRO DPMNE-s para 20 ditve dhe duke e parë në sy i thash qartë se mbështes integritetin territorial dhe sovranitetin e çdo shtetit të pavarur siç është Ukraina. Kjo është rëndësishme sepse jo shumë moti Maqedonia jon ka qenë objekti i agresionit nga veriu dhe nga perëndimi. Për këtë arsye, ne nuk guxojmë të lejojmë dëmtimin e integritetit territorial të asnjë vendi sovran. Duke kërkuar që të jepet shans paqes, por edhe të tregohet unitet në lidhje me këtë çështje në vend, Mickovski sugjeroi miratimin e dy deklaratave të kuvendit, njëra për mbrojtjen e Ukrainës, ndërsa tjetra për figurën historike të Gocës Delçevit, të cilën, siç tha, këta të pushtetit refuzojnë ta mbështesin.